Gjykata e Shkodrës bie dakord me antiterrorin se prokuroria nuk ka bërë detyrën dhe nuk ka hetuar siç duhet ceremoninë përkujtimore për ushtarët serbo malazez të mbajtur në fshatin Gajtan. Për këtë arsye, gjyqtarja pranoi kërkesën e rrallë të policisë së shtetit, që u përplas gjatë marsit me prokurorinë pas një aktiviteti të denoncuar në emisionin e gazetarit Marin Mema, një ceremoni për të cilën antiterrori thot mes të tjerash se kryqi u vendos pa lejen e bashkisë. Por diçka e tillë është bërë me qëllim për të provokuar këmbgulmëtej antiterrori. Ndaj gjykata urdhëroi prokurorinë që të kryej veprime hetimore për të zbardhur dyshimet se gjatë kësaj ceremonie u nxit urrëtia etnike. Antiterrori kërkon hetimin e shoqatës që organizoi kryqin në përkujtim të ushtarëve të vrarë gjatë 1912-1913, të cilët në këtë ceremoni u konsideruan nga pushtues në çlirues të Shkodrës. Në detyrat që gjykata i kalon prokurorisë, është identifikimi i pjesëmarrësve në ceremoni, si dhe pyetja e tyre, përfshi saktësimin e rolit të shtetasve të huaj. Top Channel kontaktoi me drejtorinë e antiterrorit për detaje të mëtejshme mbi hetimin e këtij incidenti, që prek sigurinë kombëtare, por ky departament nuk dha sqarime të mëtejshme, duke shtuar se për çështjet që cënojnë pavarësinë, integritetin dhe sigurinë kombëtare, do të përdoret çdo mekanizëm ligjor për të siguruar hetime shteruese.